Në prag të muajve të dimrit, kur edhe vështirësohet qarkullimi në përrrugët regionale dhe lokale në shumë vendbanime të Pologut, policia ka dalur me aktivitete edukative për vozitësit dhe pjesëmarrësit e tjerë në komunikacion. Në këtë periudhë, stacioni policor i Tetovës për sigurinë në komunikacionin në rrugor ka filluar me aktivitetet e para informative dhe preventive të planifikuara, pikërisht në prag të fillimit të sezonit dimror, me moton kujdes dimri në rrugë. Në vigjilje të këtyre aktiviteteve është mbajtur një takim i përbashkët me përfaqësues të pushtetit lokal nga rajoni i Tetovës. Kompanitë të cilat janë të obliguara për mirëmbajtjen e rrugëve dhe ndërmarrjen publike e rrugët e Maqedonisë. Në të cilin takim janë përmbledhur aktivitetet konkrete të deritanishme, përgatitjet praktike si dhe janë dakorduar hapa që duhet të ndërmerren muajve në vijim në këtë plan. Thot Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetovë. Sot dhe në ditët e ardhshme në disa pika në Tetovë dhe rrethin ka filluar shpërndarja e disa fletushkave në gjuhën shqipe dhe gjuhën maqedonase, të cilat përmbajnë këshilla për vozitësit rreth asaj se si dhe çfarë të bëjnë, gjithsesi se si të sillen gjatë muajve të dimrit. Gjithsej do të shpërndahen 400 fletushka të këtilla, përderisa në vend pagesa si pika pagesore për rrugë, objekte publike, stacione për kontroll teknik dhe objekte të tjera, do të shfaqen rreth 50 deri në 60 postera me të njëjtën përmbajtje dhe qëllim. Në këtë mënyrë pritet që sa më shumë të njoftohen vozitësit, jo vetëm për atë kur bëhet fjalë për obligimin e tyre që detyrimisht duhet të kenë pajisjet dimrore që fillon nga data 15 e këtij muaji, por edhe për detajet e tjera që ndërlidhen me drejtimin e veturave në kushte dimrore, pajisjet dhe të ngjajshme. Për shkak se në kushte dimrore të gjithë nga pak duhet që të participojnë në zhvillimin normal dhe të sigurt të komunikacionit në rajonin që mbulon sektori për punë të brendshme në Tetovë, deklaroi Josifovski. Po ashtu krahas kësaj, sektori për punë të brendshme në Tetovë ka filluar me projektin edukativ Ngrica në rrugë. Qëllimi i këtij projekti është ulja e numrit të aksidenteve gjatë muajve të dimrit, ndërsa një ndër qëllimet kryesore është ngritja e vetëdijes në komunikacion.